Ne jemi së bashku në studio, në emisionin tonë në ditë e re, ndërsa unë sot kam kënaqësi t'ju them që kam një mysafire të veçantë në studio sot. Kam kënaqësi që nga Turqia, e rëmbejmë pak në studion tonë të televizionit të UTA, Mimoza Alezi, për shëndetje, njëherit aktore, por edhe gazetare, moderatore në Turqinë e Largët. Për shëndetje, Mimoza. Për shëndetje, Dafina, dhe faleminderit që më kushtua qastët tuaja të çmuara që të bëni një program me mua. Shëndetim që të ndodhem në programin tuaj edhe për balë televizionit dhe ekranit ura, për balë shqiptarve që banojnë në Malë të Zi, është një ndjenjë shumë e veçantë. Kënaqësi. Mimoza, je aktore, je person publik me ato që merresh edhe me televizionin në Turqi, por për të gjithë ato që ndoshta nuk e njohin shumë mirë Mimozën, në fakt, kush është Mimoza? Mimoza është një vajzë krutane, e lindur dhe rritur në Fushkruja. Kam emigruar në vitin 1997 nga Shqipëria në Turqi, mbas një emigrimi shumë të rëndë, sepse isha një nënë mërgjimtare, se kam emigruar me 2 fëmijët e mi, që atëherë ishin të mitur, sot janë 25-27 vjeçarë, kur nuk dija gjuhë, nuk dija kulturë, nuk isha asnjë lidhje. Kam vazhduar jetën time shumë të rëndë duke fjetur në rrugicat e Stambollit, se s'kisha përkraje. Mbas së shumë femra, edhe shumë femra që sot mund të kenë ecur përpara në botë, nuk e pohojnë këtë, por mundohen ta fshehin të vërtetën, por e vërtetë është që emigrimi është i rëndë. Kam vazhduar jetën time duke mbledhur fruta të thyera në rrugë. Edhe kështu që në një kohë shumë të shkurtër, nga një fatkeqësi shumë e madhe që ishte tërmeti i vitit 1999, ku mbeta me familjen time në ngërmillat e pallatit 7-katësh, ku vdekën rreth 40 veta në pallatin tim ku banoja unë, mu dhe rasti që nga kjo fatkeqësi të më hapësh një rrugët e jetës sime, ku nga ai qytet ku isha në Jallova, emigrova në ishujt e Stambollit, ku nga iniciativa ime që bëra në kërkes në prefekturën e Stambollit që të krijoj një grup shpëtimi, aty mu hapën të gjithë rrugët e jetës. Do të falenderoj veç se Zotin edhe vullnetin tim që kisha, sepse kam parë ndihmë veç se nga Zoti edhe nga iniciativa ime, nga qëllimi im që kam vrapuar gjithmonë të arris. Aty vazhdova si, kur shkova në ishë si përgjese për muzeumet e Hysein Rami Gurpënari, që është një personaj shumë i shquar në Turqi, dhe Ismet Inënu që ka qënë ishë presidenti Turqis në vitet 20, edhe si në redaktor e revistës Princess Islands, si komutane, pra si që i thojnë komutan, i themin e një grupit të shpëtimit për 20 vetësh, ku isha unë kapitania kryesore, e cilësuar nga qëndra kryesore e këtyre grupeve, dhe pasaj mu dha rasti aty që vazhdimisht të punoja në Ministrin e Kulturës të Turqis në atë komis Zotërin Istimahat Elaj dhe me artistin më të madhë të Turqis Edis Hun. Pastaj nga disa fatkesi të jetës që më përcolën vazhdimisht, më ndoj që e keshja, por e keshja mua gjithmonë ndimoj që t'je më e fort, më aktive dhe t'arri rezultatën të dartat. Po, në vitin 2002 vazhdova disa kurse si për gazetari edhe për aktrim, ku more dhe shumë mësime private në shkolla private, ku more dhe mësime edhe në Universitetin Marmara, që është në Gëstepe në Stambol, gjithashtu edhe për kompjuter edhe në dek të tjera, dhe vazhdova atëherë aktrimin, ku kam pasur rastin fantastik. Këtë qënë pjesë e filmave, serialeve? Këtë qënë pjesë rreth 20 filmave dhe serialeve të ndryshme. Filmi mi parë ka qënë në Tatë Lëhajat, Jeta e Lumdur, që është faqën në Show TV, kam qënë si biznesmene, ku kam pasur rastin të luaj me aktoren më të madhe që kam qënë simpatizanti e saj deri e vogël, bilesa jo ka qenë imazhi që më ka shtyer të ndëroj për aktrimin, se juve e dini dhe Shqipërinë në kone komunizmit ishe shumë më vështirë të realizoha në ndra të, vese fsheur azi, mos t'hajmë goni shumë plak nga nona, dilin para pësyrës e aktoroj e me vetën time, që po të më shikon dhe dikush do thote kjo është e qmëndur, se ishte kohë e til në atëherë në Shqipërinë në kone komunizmit, kë ishim të mbyllur, nuk ishim djeni, vraponin e sinemat të përgjithme të shikojmë një film, edhe ka qenë Shami Kuqja, që mbasa edhe këtu keni djeni, edhe ishe e dashuruar mbasa ati personi, mbasa Shami Kuqjes, Turkan Shoraj, edhe ma të patë rastën
të luaj në Tat të Hayat, pastaj e kam pasuar me të madhen Çelik Gülersoy në Star TV me disa programe dokument, të ndryshme që bënte ai, pastaj me Savaşay në përsëri në kanal D, që është një kanal më të madh në Turqi. Ishin programe të ejtes, po ishin programe të gjysmës së natës, edhe kisha role të ndryshme. Pastaj kam vazhduar përsëri në TRT ku ka qenë një nga episodet serialet me 13 pjesë, Dede Korkut, Hikja e Leri, pra kanë qenë historitë Dede Korkutit, historitë vjetra para 600 vjeçare. Pastaj kam pasuar përsëri në Show TV me Eksiketek. Eksiketek në përgjithësi i thonë femrave që nuk kanë femrës, pra është një temë që është një pjesë e popullsisë që femrat i shikojnë që nuk janë përparësi e popullit, pra Eksiketek, femra e mbet diçka, kur femra është pesazhi kryesor, është personazhi kryesor i jetës, ajo është nëna që rrit fëmin, që lind fëmin, që e trajton ato dhe që e zhvillon dhe që sot mund të bëhet një burr shteti, pra gjithçka i kanë vlerat nënat, edhe aty isha një nga personazhet kryesor, pra katër bashkëroli themi ne, pra kryesorët. Pastaj kam vazhduar me filma të tjerë në kanal Jedin, në rreth 20 filma, ku në disa kam qenë edhe personazhi kryesor, pra aktoria kryesore. Pastaj me Xhanan, që është faqur edhe në Shqipëri, nuk e di këtu, aty Sema, diku kam qenë shërbetore, diku kam qenë zonjë rand, diku kam qenë të gjitha role. Në të gjitha role, se role është rol, mund të jeshi mirë, mund të jeshi keq. Më mos e si është pritur një shqiptare në Turqi? Edhe të bëhet pjesë e kinematografisë. Në fillim, mund të filloj që nga fillimi, pra se është një çështje shumë e gjerë. Pse? Kur flasim për popullin turk, shifet në një mënyrë të përgjithshme, dua të theksoj këtë, në Turqi është shumë e përzier. Kudo që më këdo që të flasësh në tre persona një ose në tre persona dy mund të thonë që oh, edhe unë kam një pjesë shqiptare, dikush tjetër mund dalë nga një vend tjetër i botës, pra që është koha 500 vjeçare që ka ndikuar që të mos të jetë një gjeneratë e pastër kudo në Ballkan, si edhe në Turqi, jo vetëm në Ballkan, po edhe atje. Kështu që në fillim, kur kam shkuar për para aktrimit në lagje, ku kam banuar, ka qenë një lagje e thjesht, nuk mund të them fshatar, se fshati është kultura, është ajka, e gjithë shka ajo është burimi, po ajo pjesë që ka qenë atë nuk kanë pas një modernizum shumë të madhe dhe kanë qenë pak të stukur pra të në fe, edhe kur shikonin dikë që është me durë të shkurtra, shikonin me sy të keqë si femre për dalë. Në dy muajt e para kam pasur shumë vështirësi, pastaj kur panë se kush jam, më kanë përkrahur jashtë masa dhe kam parë vlerat e mia të para nga pjesa më e thjeshtë e popullit që në fillim më kanë parë me sy negativ, por ato mbrapa kanë bërë gjithçka për mua, sa është mbledh gjithë lagja ime 300 banor, kanë shkuar në ministri dhe kanë kërkuar të drejtën time të banoj në Turqi, nëse kësaj familje si jepet e drejta për banim këtu, edhe ne do heqim dorë nga anështesia turke. Pra kjo është diçka që kanë bërë familje turke, kur aty rreth e rreth kishte pasur edhe shumë familje shqiptare, që unë isha e vetmja shqiptare që jam aty dhe askush nuk më ofroi të më thojë një mirëmëngjes si familje shqiptare që jam, por kur mimoza e leze u bë mimoza e leze, edhe sidomos mas viteve 2009 kur vazhdova programet në Rumeli TV, që vazhdova mësimet e gjuhës shqipe ndërmjet televizionit, vazhdova programin me muzikën dhe kulturën shqiptare ndërmjet programit tim, ku flitja shqipen, por isha e detyruar të futja në programin tim edhe pjesë të këngëve boshnjake dhe disa shteteve të tjera greke ose në mënyrë të pakicave apo jo. Po, pakicë, 75% shqip, 25% në turqisht, bullgarisht, greqisht, nga një këngë boshnjake, sepse nuk mund të bëja dot ndarje se doja të arrija qëllimin tim, se un jam emigrante, pra edhe kishte shumë sulmime sepse vetëm shqip, se vetëm shqip, se vetëm shqip. Ishin ato pra pjesët e tjera që reaktonin, kështu që doja të mbaja edhe ato. Po, balanse edhe atyre, kërë i thonë me një fjallë të mirë, me një të qeshë, me një të këngë të tjere, ti prekja pak zemrën që të mos kisha shumë probleme në ecën e rrugës time, jo nga vetë Turqit, por nga në shtetësit e vendëve të tjera atje. E të herdojnë që mësova se se është shumë e shqiptarëve në Turqi. Më vazhdova ndërmjet programit tim t'i bëj nga një dhuratë të vogël, duke mësuar nga një fjalë shqipe, nga një përshëndetje shqipe, por mund të them këto që programi im unë e vazhdova vetëm për shqiptarët të Turqisë, por arrita të kem 20 milion teleshikues edhe kudo në botë. Dhe ajo që më ka bërë më tepër përshtypje është kjo, që më pyete për turqit, pra e zgjata pak, kur në programin tim unë kisha shumë të kërkesa nga turqit për këngë shqiptare që thonin, ua, sa bukur. Po, edhe ishte të kesh nga një nga disa që janë elit ose kanë
djeni për kulturën është ndryshe, por po flas edhe për ato të thjeshtë të cilët jetonin në zonat më lindore të Turqisë, ku nuk din emrin Shqipëria, Albania, pra e njerëz që punojnë edhe kalojnë jetën për të krijuar një copë bukë dhe nuk kanë shumë djeni për kulturën e gjerë të botës, një pjesë e madhe si njerëzit që vuan për bukë. Edhe kur më merr një, bilas ato që janë në pjesë kurdëve, nga Urfa, një qytet shumë i lashtë, shumë fantastik. Dhe një mëngjes kam një telefon që më thot alo, alo, i thash unë, edhe mendova se dikush nuk është e vërtetë, më marrin nga atje, nuk pritsha. Kur tha unë jam kurd, nuk jam shqiptar, por sot sa kisha një grindje me gruan time në mëngjes, kam 6 fëmijë, jemi ul pa hajm bukë në mëngjes, por nga nervat e lash edhe bukën, edhe kot mora komandën po lëviz në televizion, pash një muzikë fantastike, më tërhoqi, nuk e di çfarë muzikë është, por nga kjo muzikë unë duhet edhe një këngë për mu dhe familjen time, se gjeta atë ne, gëzimin tim, edhe tani jam e lumë të më grunë edhe më fëmijit. Edhe i thash, mos më bëni shaka, mos jeni shqiptar, jo, më tha, edhe kur shikoj pas taj mbrapa programit, numri nga kamare, doli e vërtet, edhe kam pasur shumë, shumë preferencë nga Turqi, sa që kanë zbërthyer këngën kuq kuq e zi, se e shfaqe vazhdimisht, sepse në këngën kuq e zi, ishte edhe flamurion shqiptar. Edhe doja të bëja të ditur që kjo është emblema jonë, kjo është flamuri jonë, kjo është gjuha jonë, prekja ato në thonë Arnavut, unë thoja shqiptar, Alban, Ilir, pra prekja pak më të lashtën, e thoje shqiptarët e Maqedonisë janë shqiptar, shqiptarët e Kosovës, jemi të gjithë një, por është zonë, si të është detizi, kështu që arrita një qëllim shumë të madhë që tani në Turqinë e kanë mësuar emrin shqiptar, kanë mësuar që flamuri kuqezi është flamuri jonë, edhe kënga shqiptare tani po dëgjohet kudo, gjua shqiptare, Si është të realizosh intervistat atje me shqiptarët? Sa kanë të ruajtur edhe gjuhën? Sepse unë kam kërkuar në kanale, në YouTube, edhe shihet që janë mjaft intervistat realizuara nga ti në këto emisione tua, që janë edhe shqiptarë. Por është veçantë jo ruajtja e gjuhës? Nuk di, është një nostalgji kur janë në studio shqiptarët të cilët jetojnë në Turqi? Ka shumë nostalgji, ka shumë mall edhe interviste që kanë bërë me shqiptarët, sidomos të vjetër, me brezat e vjetër, se ato kanë emigruar rreth viteve 1912, se gjenerata më e lashtë se 1912 janë stërni pa të brezit të rete, dhe ato gjithçka kujtojnë, çfarë i ka thënë prindërit e tyre, por kur bëj programe me pasardhësit e shqiptarëve që kanë emigruar në atë kohë, unë shoh sy që mbushen me lodh, durë që dridhen dhe dashuri që ndjenë sot që të jenë shqiptar. Do kisha shumë dëshirë, Dafina, të jepet rasti të vish në Turqi, të rish disa dit, mund të jesh me safirit të shpia ime, ma të kushtë që kam, edhe të shkojmë bashkë të shpi të shqiptarve, se shqiptarët jush dëkon të pranojnë të huaj në familjet e tyre, sepse i kushtojnë vëmëndje traditave edhe familjas, por kur themi që jemi shqiptar, ato e kanë derën të hapër deri në fund, edhe janë të gatshëm të tregojnë gjithçka, që sa për gjuhën unë kam mësuar ndërmjet programit tim, ku tani po i vizitoj që gjithë shqiptarët në Turqi, kemi disa zonat të ndryshme të shqiptarëve, se shqiptarët që kanë emigruar gjatë atyre koheve, janë shpërndarë në vëndet të ndryshme. Pse, ne shqiptarët jemi kërë ngritës, edhe kur mblidhemi bashk, ne nuk rrim do të rehatë. Ne pa tjetër duhet të bëjmë ligjin tonë ku do që jemi, i thujem regullat. E kemi këta. E kemi këta. E kemi në gjakë pa atë jemi shqiptarë dhe të vjemi në duke. Kështu që shqiptarët, kur kanë ardhur në Turqi, për shumull, kemi ardhur 20 familje së bashku, 20 familje, 10 familje janë vendosur në këtë zonë, 10 familje në qytet tjetër, disa familje në qytetet tjera, pra larë nga njëri tjetëri, edhe për të mbrojtur ato zone i kanë vendosu se kanë besuar shumë të shqiptari, edhe që shqiptarit mos të jenë shumë së bashku, sepse nuk dje se që bërë shqiptari, por gjuën e kanë bajtur dhe dërmjet intervistave që kanë bërë një disa fshatra, bile shumë malore dhe shumë larë nga Stambolli, kam shkuar me 500-600 km larë, ka mësuar këto që në ato zonë shqiptare të vjetër, fëmijeve të tyre, deri në moshën 7 vjeqe, i kanë folur vetëm gjuhën Shqipe dhe as pak turqisht që të mbajnë Shqipe, dhe fëmijat që kanë lindur atje, janë rritur atje, kur kanë shkuar në klasë në partë të shkollës, nuk kanë ditur Shqip, nuk kanë ditur turqisht më falë, por kanë folur vetëm Shqip, edhe mësusja është tangisur, edhe janë mësuar të mësojnë Shqipen nga mosha, turqishen nga mosha 7 vjeçare. Pra, e mbajnë edhe sot moshat e reja, edhe ato të vjetrat, më tepër ato që janë mosh 20, 50, 60 vjeçare, po ndjenjë një dashuri shumë të madhe për gjithçka që i përket kulturës, gjuhës, traditave,
dhe dasmat bëhen shumë tradicionale, me veshjet kombëtare, me këmbë kombëtare, flamuri ku do valvitet, dhe bëhen në mënyrë mëqyesore, ku edhe shumë turqi preferojnë dasmat tona, edhe kostumet tona popullore, tradicionale, ato i preferojnë të përdorin dasmat e tyra. Mimoza, si është që në një vend të madh siç është Turqia, të arrish edhe të bëhesh e njohur edhe e suksesshme? Një pyetje që si mund të përgjigjem për momentin, në radhë të parë, kudo që të arrish suksesin është një krenari e madhe, pa aq më tepër për një femër si unë që kam emigruar në moshë të re, kam pasur një barë shumë të madhe mbi supet e mia, se kam pasur dy fëmijë që duhet të rritja në mënyrë shumë elite, shumë me shumë kujdes në një vend të huaj, se kam rritur dhe vetëm, se kam emigruar vetëm, kam pasur problemet e mia familjare që jam ndar nga im shoqë dhe kam qenë edhe nën, edhe baba, edhe daj, edhe xhaxha, edhe teze, gjithçka në vend të huaj ku nuk di kulturën, por të arritësh një sukses dhe të vlerësohesh për këtë sukses nga Turqit është një krenari shumë e madhe, që kam pas shumë vlerësime nga Turqia, edhe nga Turqit, nga media turke, nga gazetat turke, nga revistat turke, nga shtetit turk, kam pasur shumë përkraje, edhe kanë shumë besim, por ajo që më bën më tepër të ndihem krenare dhe e lumtur është që gjithçka që i ngjizoj kur shkoj në Kosovë ose për momentin që janë këtu, turqit më thonë të lutem na e hedh Turqi se duam të dim për shqiptarët atje, se i duan dhe i respektojnë shumë. Në Turqi, kur thua që jam shqiptar, fjala e shqiptarit është kanon, është ligj, edhe nuk diskutohet për sytyti, aq shumë kanë besim edhe dashuri për shqiptarët. Shpresoj që shqiptarët e vi mos ta prishin këtë traditë që e kemi të trashëguar nga shqiptarët e vjetër, se ne të rritë jemi pak më agresiv edhe të ndryshëm nga shqiptarët e vjetër. Mirë, si e kanë pritur familjarët që edhe jetojnë në Shqipëri, kur e kanë parë Mimozën që del në ekran, Mimoza që është bërë artiste, Mimoza që tashmë përcjell mesazhe të forta në Turqi edhe për shqiptarizmin, si është pritur kur e kanë kuptuar që Mimoza më të vërtet po ecën në rrugën e suksesit? Po të flasë nga ana e medias, më ka respektuar edhe Top Channel, Report Bill, disë televizionet të ndryshme, paraj që më ka dhënë meritën e parë ka qenë Albert Zholli i gazetës Telegraf, ku ka bërë dy faqe të mëdha të gazetës me intervistën time. Ishte intervista e parë që më është bërë në Shqipëri, por deri në atë kohë, revistat edhe mediat kosovare kanë bërë më shumë për mu, sa që kur isha drejt në emisionet e Top Channelit, më thonë që juve Mimoza jeni kosovare, sepse jeni shumë e njohur në Kosovë, por tani po të njohim dhe në Shqipëri, dhe unë nuk jam kosovare, pra nuk jam shqiptare Kosovës, por jam shqiptare Shqipëris. Pa tjetër që ato më kanë respektuar, kanë shkruajtur shumë gazeta që i shikoj dhe nga lajme çdo ditë, më kanë respektuar shumë figurat të ndryshme dhe figurat më të larta të Shqipëris, nga populli, pa tjetër që përshikoj që kam shumë fansa, shumë miq që me respektojnë, por si që dim, ne shqiptarët kemi edhe shumë paragjykime, që gjithmonë ka edhe nga këto që thonë, pa tjetër ka dikush mbrapa që e mbron, pa tjetër është një rrugë kështu, pra i kemi ato paragjykime, gjithçka e gjejmë me hamendje, por unë them gjithmonë kam qënë edhe jam e hapur dhe gjithmonë do jem e hapur, nuk kam pasur, nuk kam dhe kur nuk do kem diçka për të fshehur, sepse jam rritur në kohën e komunizmit ku një vit e kam kaluar me një palkputë, se e tillë ishte gjendja, jo që s'kishte baba im të me blente një këpucë të dytë, por kur komshiu im nuk kishte mundësi të vishte këtë këpucë, baba im thoshte që jo, unë që kam mundësi, nuk t'i jap ty dy palë, sepse ai fëmijë do të ndihet kesh, pra nuk bën të dalim, pra nga familje ime ka marrë një kultur tjetër, si jemi një familje që mund t'jemi në rangët më të lartë të shtetit, por një familje mesatare që kemi punuar me djersën tonë, dhe gjithçka kam arritur me vullnetin tim, kam arritur duke vrapuar mbas asaj që dua të bëj dhe kur nuk do ndaloj, por pakica janë ato të cilët kanë paragjykime se xhelozia është kudo në botë, edhe po të ecësh përpara edhe juve këtu patjetër që do keni edhe kushdo në botë, por unë ato i shikoj si avantazhe shumë të mëdha, se themi ne, pema që ka fruta gjithmonë sulmohet, edhe duhet të kemë më shumë sulmime, duhet të kemë më shumë korrigjime se sa lavdërime, se lavdërime më hedh me kokë poshtë, por korrigjimet më bëjnë që të jemë sa më super. Mirë, e kemi Mimozën në Ulqin. E kemi Mimozën në Ulqin, ke qenë pjesë dhe ke udhëhequr, ke qenë moderatore e mbrëmjes Megamix Panairit organizuar nga Globus Art në krye Ramiz Hajdarin.
jesh përblyer në këtë mbrëmje, di që plot njerëz kanë ardhur të fotografohen me ty në atë mbrëmje. Po. Si ishte edhe në fakt çfarë të solli në ulqin? Ka qenë një surprizë. Ulqini ka qenë një ëndër imja, kam dëgjuar gjithmonë për ulqinin edhe për pjesët e kësaj zone këtu dhe gjithmonë kam të pak në 3-4 vjet që me shumë miqtë mi bisedojmë që të shkojmë edhe nuk më dhe rasti. Ishte kryetari i Globus Artit Ramiz Hajdari, i cili më ftoi në ulqin edhe më nderoi me ftesën e tij. Ka qenë diçka surprizë mund të them, se dhe ai rastësisht ka parë programet e mia në televizion që kam bërë në Turqi. Edhe është futur, kur më tha, nga ora 2 e natës deri në 7 të mëngjesit, pa fjetur gjumë vazhdimisht për 3 ditë radhë. Më tha, kam gjelë pa gjumë, du pa tjetër të vishë tu. E pranova ftesën, eliminova dhe disa punë që kisha, se po merem i ngjizimit e dokumentarëve të emigrantëve shqiptarë që banojnë në Turqi, se duat i kap të gjithë ato që kanë përjetuar historinë, sa janë gjallë moshat e vjetra dhe nuk kam edhe një ditë të lirë. E pranova dhe ishin derim që të prezantoj këtë mbrëmje kur pash që kishte shumë njerëz, edhe sidomos më nderoi dhe më tepër Adriana Handraj, e cila më dha kostumin kombëtar që isha. Nuk dija si do reagoj, se këtu është edhe pjesë e malit e zi dhe nuk doje që edhe organizimi këtu të kishte probleme, se ishte edhe mbrëmja gjithashtu ku merrte pjesë edhe komiteti i paqes botërore, edhe kur është punë për paqe duhet të veprosh me hapa më të kontrolluar, por sidomos veshja kombëtare, mendoj unë, i kishte cilësi shumë të mëdha se sa mimoza, se të gjithë njerëzit ishin të çmendur mbas asaj veshje shumë të bukur. Programin mala komplet në dorë, vetëm dha emrat, mimoza bën çdush, ti tha Ramizi, se nuk merrem me këtë, është puna jote. Kjo ishte një nder shumë më i madh me mua që të më besoi mua një program të tillë, kur unë ishte hera e parë që prezantohesha dhe njihesha me ambientin, me njerëzit, me programin, me shfaqjen këtu. Ishte një program shumë i gjerë. Kisha sjellën një kombëtar nga Turqia, siç e dini, i cili edhe ajo preferuam këtu. Kisha shumë emocion kur shikoj edhe dashurinë e njerëzve, kur shikoj njerëz që duan të bëjnë fotografi, por ishte deri edhe më i madh kur edhe më dekoruan, mbase është kjo përmburje, nuk e di nëse është mirë ta them, se nuk më pëlqejnë këto, por unë dua ta falenderoj edhe Globus Artin, edhe komunën e Ulqinit, e cila ka marrë pjesë në këtë mbrojtjen të këtij programi, dua ta falenderoj edhe komitetin botëror të paqes ku përfshin 202 shtete botërore, të cilët më dekoruan edhe si World Artist 2019, edhe më dekoruan si presidente e komitetit botëror të paqes përfaqësuese në Turqi. Pa tjetër që kjo është në dy tyrë shumë e rëndë për mua, se duhet të kemë më tepër kujdes se sa kam pasur deri tani, duhet të jem pak më e shqetë dhe më humaniste, se është emi humanizëm, kur mimoza është shumë e thjeshtë, mimoza kur të dalë në rrugë dhe emi këmbët, mund të heshë kusën e të vullëm thjeshtë, të kupton se është jeta, nuk ka gjë më të çmuar se njeriu, nuk ka gjë më të çmuar se natyra, nuk ka gjë më të çmuar se tokë, se ajo është në ka dhënë jetën, kur mund të shihet shumë ndryshe si mbas pozicionit. Ishë një kanishti e madhe gjithashtu, se unë johem e personajet si ju, unë johem e personajet të tjerë të ndryshëm, ale u bëra pjesë e shqiptarëve këto, e ndjej vetën që jam pjesë, ale me tërheqë ulqinim, me ndojnë që një ditë do vive do vendosim këto, kushe ditë? Nuk i dihet. Nuk i dihet. Për në ishtë është kënajsi që t'ka pëlqyre ka i shumë, sepse pse jo, me miqët atje e bisedon edhe vjet edhe vizitot edhe ulqini. Cilat janë ato këshillat tua që gjithmonë ju jep edhe shqiptarve që i takon në Turqi? Të shikojmë realitetin, të pranojmë realitetin, se ne shqiptarët kudo në botë, unë e them vazhdimisht edhe për këto kam shumë kërëgjime të shqiptarët, neve nuk e pranojmë realitetin, mburemi me gënjeshtrën dhe fshejmë realitetin kur të dalim para pasqyrës, e dim se kush kemi qenë, kush jemi. Kemi qenë dhe jemi një popull patriotik, kemi qenë dhe jemi një popull luftëtar. Por duhet të pranojmë edhe gabimet tona, duhet të pranojmë. Unë bëj një pyetje. Ne shkojmë në Turqi, unë kam një problem shumë për shqiptarët e Turqi, se të gjithë neve në thonë Turqit. Ne nuk jemi Turq, ne jemi shqiptarë. Pra ju lutam, kërkesa ime e vetme është që të dim që jemi shqiptarë, por nga kushtet të ndryshme, jemi detyruar të emigrojmë, të shkojmë gjetkë. Dhe kushtet, unë të 97 si di, por ato i dim ne, edhe si themi çdo kund që nuk është mirë për ne. I dim kushtet e kaluara, por të shitë të shikojmë, ku i kemi fëmijet? Unë i kam në Turqi, dikush tjetër në Gjermani, dikush tjetër në Greqi, edhe atje brezi i ri është i detyruar të mësoj gjuhën lokale, të studiojnë ato shkolla dhe të jetë si për para. Pra, ku do që të jemi, ku do që të hedhëm një hap, ne të veprojmë,
në mënyrë shumë të përkryer, se kudo që jemi, na thonë shqiptar, nuk më thonë mimoza, nuk më thonë bia e Aliut, nuk më thonë bia e Suzanës, por thonë shqiptarja, gjithçka që bëjmë, neve të cënojmë emrin e shqiptarve. Pra në Shqipëri, kur thua, në Turqi, kur thua shqiptar, thot, hapi derën shqiptarit, lej pasurin shqiptarit, nuk ta prek shqiptarit, besoj shqiptarit, por shqiptari është gjithçka. Pra, këtë emër që kanë fituar shqiptarët e vjetër në Turqi, ju lutem të gjithë shqiptarëve kudo që janë në botë, edhe ato të hedhin hapa të sigurt, të jetojnë dhe të punojnë me ndërgjegje, mos bëjnë ndallime të krahinës dhe të fesë, të mos të harrojmë që jemi njerëz, Zoti është një, dielli është një, hëna është një, toka është e përgjithshme, pemët kudo janë një lloj, edhe vetëm të jetojmë, të përjetojmë emrin tonë shqiptar, sa më mirë që kemi mundësi, se kudo që jemi na themi shqiptar, në Shqipëri jo, po edhe juve këtu ju thonë shqiptar dhe tjerëve i cilësojnë me emër tjetër. Në Maqedoni, një pjesë është shqiptar, një pjesë Maqedonës, në Turqi, një pjesë janë shqiptar, ne na thonë shqiptar, neve aty i themi turq. Pra kemi emrin shqiptar dhe ta mbajmë këto. Kjo është vetëm mesazhi im, kudo që jemi, të mbajmë zemrën e pastër, se jeta është e shkurtër, të ndihmojmë sado që kemi mundësi, mos të punojmë vetëm për lekun, se lekun e harxhojmë, se punove për lekun, të harxhosh gjithçka për lekun, por të jetojmë për patriotizëm, për shpirt njeriu, për bamirësi, për bashkëpunim, edhe kudo që jemi të lëmë një emër të mirë, të mbetet një firma shqiptare. Kjo është mesazhi më i bukur që na përcolle sot. Dua të pyes edhe diçka në fund, cilat janë planet në botën e kinematografisë, por edhe te gazetaria? Unë kam dëshirë të shkruaj një libër ku të përmbledh historitë e shqiptarëve, historitë e emigrimit, sepse historia gjithmonë manipulohet, prandaj unë tani për momentin nuk po përdor edhe shumë kamera, pse se kamerat bëhen me manipulime, pra ngjizon diçka dhe mund ta ndryshosh me zërin, por më pëlqen të bëj programe live, sepse ato nuk ka mundësi ta ndryshoj. Edhe askush nuk ka mundësi ta ndryshoj. Qëllimi im është disa çështje emigrimi të ndryshme të realizoj si dokumentarit po i bëj, po kam dëshirë të realizoj edhe në filma, sidoma filme, se kemi histori shumë të ndryshme, edhe pse mos të jetë ngjarjet e shqiptarëve në kinematografinë turke, pra mos të jenë në sineman turke, se duhet të bëj vetëm filma, sinema, jo serialet të gjata, por çështje që të jenë dang bombë. Ato, për momentin, edhe gjuhën shqipe po e vazhdoj akoma mësimet e gjuhës shqipe, kam 12 vjet që i jap edhe në mënyrë humaniste, pra, pa përfitim, se këtë kur është gjuha nuk është puna përfitimit. Qëllimi im është sa më tepër të përdor emrin shqiptar në Turqi, sepse nuk e kanë njohur askush emrin shqiptar, por është njohur Arnavut dhe asgjë tjetër, të njihet shqiptari, kur njihet shqiptare të njihet Albania që njihet gjithë bota, të njihet Iliret, të njihet Shqipëria e vjetër. Më zonë, të falenderoj që ishe sot me ne. Besoj se ne, po të flasim së bashku, kemi një ditë të tërë, në, për folur për aktivitetet dhe për gjitha, por këtë janë edhe ato minuta tona të emisionit, unë të falenderoj që ishe. Besoj se gjithmonë kur të vish në Ulqin, do t'jesh mirë sa ardhur edhe do të pranosh ftesa tona në emisione. Faleminderit, gjithashtu jeni emërcardhur në Turqi dhe kurdo që të vini, do ishte shumë mirë që të shkonim bashkë këtu në Izmir, në Samsun dhe vende të ndryshme, edhe të vizitonim shqiptarët atje, juve të bënit për televizionin tuaj, për programin tuaj. Patjetër që familja shqiptare atje nuk na lënë që të shkojmë në hotele, sa ato na presin në shtëpia, sepse ato janë misafir për verë dhe thonë të vini femër, se lëmë dot në hotel, po do ta mbajmë sezonin të shtëpisë, se është tradita e vjetër e shqiptarit kur e quajnë për ofendim. Dhe gjithashtu ju falenderoj se ju mora edhe shumë kohë, fola edhe shumë, se unë kam shumë për të thënë. Jo, është bukur, është bukur kur ne mësojmë shumë. Unë kam shumë për të thënë, duhet mundohesh të përmbledhësh të gjitha, po... Unë mësat falenderoj shumë, të shiroj shumë suksese në karjerën tënde, edhe mbi gjitha shëndet edhe një familje të shëndosh. Dy fëmijë tu me shumë suksese në jetë. Shumë faleminderit, dhe juve ju uroj suksese, faleminderit që më bët pjesë të programit tuaj, pjesë për programit të UTA, edhe për shqiptare që banojnë këtu në Ulqin, edhe kudo që ndiqet, se tani është edhe media ndiqen kudo, dhe gjithmonë jam e gatshme për çdo program që doni të realizojnë në Turqi, të oferoj ndihmën time. Faleminderit. Faleminderit. Ishim së bashku me aktoren dhe gazetaren Mimoza Elezi, e cila jeton në Turqi, por siç duket e ka shumë të gryer atë shqiptarizmin në shpirtin e saj.